Në fillim do të dëgjojmë kush janë Lena dhe Marko. Si duken ata dhe çfarë u pëlqen atyre? Lena ima 18 godina. Ona voli muziku i da pliva. Ona je vesela i pričljiva. Ona je visoka 172 centimetra i ponekad igra košarku. Voli da ide u diskoteku jer voli glasnu muziku. Želi da postane poznata glumica. Marko ima 17 godina i ide u gimnaziju. On voli sport, a naročito fudbal. On je visok 182 centimetra. On je ćutljiv i povučen, ali voli da bude u društvu. Voli da ide na utakmice. Želi da postane profesionalni fudbaler. Keni vërejtur se forma e mbiemrit varet nga gjinia dhe numri i emrit, dhe kjo do të thotë që ai është i ndryshueshëm. Mbiemrat të cilat qëndrojnë me emra të gjinjisë femrore kanë prapashtesën A. Visoki dečak. Dečak je visok. Visoka devojčica. Devojčica je visoka. Kontrolloni nëse kuptoni fjalit e mëposhtme, para se të shfaqet përkthimi në ekran. Lep dečak. Lepa devojčica. Mlad muškarac. Mlada žena. Ćutljiv muškarac. Ćutljiva žena.